ditë në librit. Unë quhem Emi, unë do lexoj këtë libër, Kopshti Sekret. Meri ecte duke bërë kujdes se ku vinte këmbët, por kur ndihej e ndojtur, madje i pëlqente të rinte aty brenda, e sigurt nga bota, si në një libër me pralla. Është ky kopshti sekret apo jo? E pyeti Shkuqin që e ndiqte. Zogu citëron gëzueshëm. Ti e dije ku ishe, për para se të më tregosh, prite që të isha gati. Meri preku një degë që ka cavirej nga një pemë në tjetrën. Mendoj se këto bitme kanë vdekur guskuqi, citëron një përgjigje të sigurt. Me të vërtet thua se kanë nevoj vetëm për dikë që të kujdeset për ta.